hoqën zvarr. Jo, s'na hoqën zvarr as pak, këtu e keni konceptin e gabim, po sepse që në vitin 2001 ne kemi bërë koalicion me Partinë Demokratike. Edhe më parë, bindja ime është që opozita duhet të jetë një koalicion i unifikuar, sepse interesi elektoral, por dhe ajo strategji elektorale që ti përcjell, mirë po ta them edhe nga pikpara. Kjo është mënyra që fitoni ju, edhe që ndroni gjithmonë ose në pushtet ose që ndroni gjithmonë kryetari i Partisë Republikane të Shqipërisë. Minutë me minutë. Po bindja shqiptarëve ndoshta nuk është kështu. Po kjo nuk do të thotë që bindja jote është e shqiptarëve, do të thonë edhe imja. Ja të dëgjojmë disa shqiptar, një sekond vetëm. Po Vox Popi që ka kryer sot gazetari më SNS. Ja. Çfarë mendoni për Partinë Republikane dhe për Partinë Agrare Ambientaliste? Mendimi tim janë kot fare. Kot që i lenë që të ekzistojnë. Për, po tje për mua, ato tje që fare. Ne jemi pensionista, ne jemi me partin e asaj që në rritë pensionin, kush në rritë? Një opinion, si politikan Fatmir Mediu dhe Agron Duka, si u duken? Për Agron Dukën kam respekt se ka qenë volibolisti që këqyër, kaq. Për Fatmir Mediu? Kush është Fatmir Mediu? Kryetari i Partisë Republikane. A, këtë se një. Era e parë që e gjoj. Çfarë mendoni për Partinë Agrare Ambientaliste dhe për Partinë Republikane? Ka si gjom ato ku kanë elektorat aty. As elektorat kanë as gjom. Si politikan, si u duket Fatmir Mediu dhe Agron Duka? As si gjom, çfarë fletë dhe kalo nga i parti në parti tjetër. Kështu që s'po kalove kështu, s'ke as si gjom të rëzi. Qa dhe menojnë me partit nuk nashëm, s'menojnë ma si gjom. Po në veç anti për këto dy parti? Po këto parti ne si kemi përvu, po që si këto parti që jonë më mirë më zvinë. Si politikan, si e konsideroni Fatmir Mediu dhe Agron Duka? Agron Duka e... Me Mediu, është i përvu e djekë. Se, zoti Mediu, zoti tani, ke marrë mendim të kualifikuar. Njëzit që kalojnë në rrugë dhe që t'japin, nuk s'japin votën. Nuk shpëtojmë do të nga vije masave në, po unë po t'flasë, po mirë pra... Ure ti votën e ati kërkon, se fos more votën e ati, edhe një, ti nuk merë do të votën e Kongresit Amerikanë. Unë mendoj edhe një gjë, do dhënë, banalitetin që përpikjeni të ashtroni këtu, si fakt, është një gjë që cila përmendim do Jo, unë kam qenë kryedaktor gazete. Po mirë pra te Partia Republikane. Edhe me detyrim antarë i kryesisë partisë, e ke njohur, sepse e kishte statutin. Dakord, më dakord. Po them, po Partia Republikane ka pasur të paktën jetën politike disa qëndrime ndryshe nga pjesët e tjera, të cilat i kanë shërbyer politikës, pra ai sa mendojmë ne që ka shërbyer, po ashtu ka pasur një rezultat elektoral, të cilin ti nuk mund ta mohosh dot. As ti as ai që ulet te kapi te bari. Një herë keni patur shumë deputet, më dakord. Jo, më dakord. Po të... Po jo, po jo. Ore, në politik ti jeton me deputet, me dhe me ide, në që fëse tim politik jeton, do thënë me kafen apo me muhabetin emisionin. Nuk është kundër teje. Jo, mos zotri, edhe një. Zotit Duka. Jo, mënyra se si, mënyra se si zoti tjetër që do hyj tani. Keni bër ju. Un po thosh aty dhe po ti pyes ti se sa bën Edi Rama apo bën Sali Berisha. A bën Enkre po? Po e thon më, po jam si ky është gënjimi, është gënjimi për ditën e ngarshi politikës. Jo, jo, njëri prej tyre Fatmir, njëri prej tyre, ajo një kështu më testimi i rëndomtë. Po prap. Tani, njëri prej tyre tha, nëse do të jenë si këta, si këta që janë, që kanë qenë në pushtet, më mirë të mos jenë fare. Edhe njërë. Edhe pra ta, nuk është mendim tjetër, të mirë. A ka nevojë Shqipëria për pluralizëm politik është çështja e parë? A përfaqësojnë partitë politike të vogla apo të mëdha? Po, këtë jam dhe unë. Nivelin e pluralizmit. Po ti pranon që në 2008 ata të mbyllën? Jo, pra ta them pse. Po. Sepse në qoftë se koalicioni ndërtyr në mënyrë reale, në 2013 bashkë me zotin Duka ne kemi marr 5 deputet më tash. Okej. I kemi marr me votat Partisë Republikane. Nuk i marrë me votat e Partisë Demokratike. Kolegët për shembull në koalicion me Partinë Demokratike. Ju kujtoni se kur jeni në koalicion me Partinë Demokratike dhe merr votat, ke marr votat e PD-s. Jo, më un kam kandiduar si Fatmir. Ky ka kandiduar si Agron. Ai tjetri ka kandiduar me emrin që ka pas e tjerë. Me votat e Partisë Republikane kanë nxjerr deputetet. Dhe ky është një element shtesë që ka ardhur Partisë Demokratike. A e ditë se kemi fituar në 2015 që donim Partinë Socialiste, se bëm një koalicion për 16 partish. Dhe votat e tyre partive erdhën të gjitha në interes Partisë Demokratike. Dhe një element tjetër elektoral, sepse ju nuk mund ta merrni kështu. Ne në atë kohë vendosëm që u dëmtuaj majta, kurse ne nga analiza elektorale që bëm dolëm më të fituar, është se partitë e vogla nuk vendosën kandidat. Për nuk vendosën emër kandidati. Pra që luftuan proporcional. Zoti Duka, e di pse ka humbur në zonën e Shiakut?
Se kujtoj, ja ta them unë, se mbas e them më mirë se zoti Duka. Ka kandiduar Partia Agrare me emër. Si më mirë. Ka kandiduar, po pra ta them unë se e kam bërë atë analizë. Ka kandiduar Partia Agrare me emër, ka kandiduar Partia Social Demokrate me emër dhe këta morën më shumë se 300 vota që pati kandidati i PD-s në atë kohë në raport me zotin Duka, rreth 350 vota. Pra, po ta shikosh nga kjo pikpamje se si duhet funksionosh elektoralisht, kjo është një çështje tjetër. Dhe ju më thoni që a duhet të ekzistojë apo jo? Po, më patjetër duhet të ekzistojë dhe ndërtohen parti të tjera. Okej. Edhe një fjalë të fundit. Okay. Ato që merr ti, ato përshtypjet aty në njerëzve, aty ato janë ti kujtoti, ato s'du me pa politikën me sy. Sa ti zesh ti me emër për dikani, ky s'bo, ky s'bo, ky s'bo, ky s'bo. Dy dunë ato. Sigurisht. Sali Berishën ku ka qenë, e dramën, të sotë tjera dhe... A mund të bëjnë një shpikim të tjeshtë, jo vetëm një shpikim të tjeshtë, sepse po bëjmë, do në e pranë një moment. Po me pa, sa vota kemi neve, do të aprovojmë. Edhe po sa rritëm e morë, po su bo që a me dhe shkojmë punë tonë e burë, ju alirim krahun, po tje kemi punë, po tjerës... Kina 5 parlamentarët bëndë dyre, i shalë dhe rëmdojmë që mjemi këtë dyre. Edhe njerë. Arruma. Do unë po vlerësoj atë që ata Zoti Shabani. Kyso se në dinon primarë. Zoti Shabani pati një nisëm jashtë strukturës vjetër. Fatmiri me diçka për atë që ka tha Zoti Shabani. Jap 100% të drejtë nga pikpamja e racionalitetit. Zoti, në fundi Luni nëse në do të fort, po Luni kishtë hadhe në fundi të vendë në mërburë. Masane, nga tre veta që kemi qenë, ka përves Dulles, i cili nga Vlona, nga Vlona, shko e futën në Tiranë, pas i lidhje, tre tiret ne kemi fitu dhe me list hapur, që klyme komplet, deputet që kanë fitu, ne kemi fitu, me list hapur, ne fatë mjerë, mendojnë që Lull Basha e besonte që juve i duheshit? Jo, jo, ja, shiko, se po ecim thjesht me studio. Më falë, Endri, një sekundë. Pra, në pikpamje koncepti, racionalitetit politik, unë e kuptoja dhe gjitha, Endri. Absolutisht, ishe një nisë me re, e cila donde të balafaqoj me politikën e vjetër, të kujdo krau, për të krijuar një sfidë të re politike në Shqipëri. Pati, spati rezultat, do dhe nga pikpamje elektorale, kjo është një çështje për të analizuar pasaj nga racionaliteti elektoral. Por as mundësia për të analizuar racionaliteti elektoral nuk ju la, si nisë me reqë ishte. Kushtet tona janë pak më ndryshe. Unë, si Fatmir Mediu, si kryetari Partisë Republikane, kam një bindje që do dhe nuk kam për të ndryshuar në njerë. Kjo opozit duhet jetë e bashkuar. Mënyra si ishte bashkuar, ka të bëjë dhe me peshën dhe blerën e koalicionit dhe me peshën dhe blerën e partive politike. Qa ka ndodhër, më zotëri? Në vitin 2017, në marrin totale, u pranua që dileshim në një logo të vetme që ishte logo e Partisë Demokratike. Po pse u pranua? Kjo është pyetja. Po sepse pranojmë, o zoti Basha, në marveshje me zotin... Nuk ishte kohë registrimi, mos, në mene. Ne, se kujtojmë, më farë. Një herë do e riskonit dhe të sëmë, që ta bëjmë pak qënë. Sepse në atë kohë, ne dojgjim afatet e registrimit. Dhe nuk mund të registroheshim më në vete. Nuk munde nga pikpamja... Sepse negociuat, pra, negociuat, sepse Zoti Basha vendosi që nuk do hymë në zgjedhje si koalicion. Dhe ky ishte debati, pastaj me të gjithë nismat që morën, dhe nga Europian, dhe nga Amerikan, dhe marveshja që u bë, doli dhe u prodhua një që ishte idiote në interesin opozitës. Dalja në një listë vetme, e cila ngushton të hapsiren, jo vetëm konkurimit, jo vetëm pjesmarit, por dhe të marrëdhënies opozitare. Në vitin 2021, e bëri Edi Rama atë që pranoi Lul Basha, e vendosi me ndryshim kushtetues që nuk ka koalicione. Koalicionet do dalin vetëm në një logo, të vetme. Biles kemi pas një debatur, duonin në afshinin dhe emra partish politike mos të ekzistonin më. Përvec se në mënyrë idiote elektorale, bën dy gjëra që ishin gabim. Po të dy palët. Jo mërë jo, a i e bëri, Edi Rama e bëri mënyrë të mrekullueshme interesin e vetë. Opozita veproi në mënyrë më të papranueshme elektorale. E para një çfarë bëri fshiu interesin elektoral opozitar të partive tjera, u përpoq që ta kishte vetëm të vetes vet, u la në një logo të vetme që ishte Partia Demokratike, nuk u dha mundësia që të kishte kandidat subjekte të tjera, qoftë edhe nivelet periferike që thua ti për të mbledhur vota. Si mund të thuash ti zoti Duka që ore, pse zvajte i shtatit? Që ky të merrte 12.000 vota për të dalë deputet, dhe në qoftë se merrte 11.500 të dilin deputet e Partisë Demokratike, ti mos dilte. Si bëhet presion aty? Nuk e ka fajin ai. Ore, presioni ju bë mor zotri, po presioni është që ta mbash deri në fund. Presioni është, ore, edhe një deris. Presioni do jeni në dolu nga parlamenti, u prish çdo gjë mor burr, pse po? Ne shkojmë dhe po flasim pa dalë nga parlamenti. Tani kishte diçka fati politikë opozitës, ndoshta detyron pasivitetin tuaj të madh.
Çfarë po bëni ju tani? S'po flas për këtë vapën gjeri tani edhe un megjithatë un mendoj që do të thon mënyra si adresojnë problemin, po adresojnë tek ajo pjesë e cila përpiqet të paktën në këtë kohë të jetë racionale, një kohë që pjesa tjetër e partive të mëdha janë tërësisht iracionale si ata që qeverisin, por besoj edhe ajo në opozitë. Ne fatkeqësisht në këto 9 vite opozitë kemi pasur një problem shumë të madh, sepse asnjëherë nuk kemi pasur një koalicion real politik elektoral. Kemi pasur vetëm një diskutim në nivel kryetarësh partish, po asnjëherë të shtrirë në nivelet e degëve dhe të organizimit të partive politike nga pikpamja elektorale, si nxjerrjet lokale dhe nxjerrjet parlamentare. Dhe kjo padyshim ka shpërbërë jo vetëm partitë politike të vogla, por edhe faktorin elektoral të Partisë Demokratike kryesisht. Dhe po të shikosh në opozitë, sidomos ti ke nevojë edhe për njerëz dhe individ me autoritete, jo më për parti politike që kanë një historik elektoral. Dhe gjithë kjo ka ardhur për shkakun sepse Partia Demokratike gjithmonë në momentin e caktuar është e interesuar më tepër për interesin e vet të ngushtë politik të disa njerëzve për të qenë përfaqësuar sa për të fituar. Ky ka qenë gjykimi im. Pra, të sintetizojmë se edhe VAP zoti Mediu dhe populli e ka pak vështirë në temperaturat e larta, mua më ka ndodhur që të kem për shembull dhe punonjës miqin mbi 28 gradë dhe nuk punonin. Nuk punon në pjesë e lartë. Pra, të sintetizojmë këto. Ju thoni që në 9 vjet nuk ka padur koalicionet vërtet. Aspak. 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 Tjetra? Në 9 vjet, unë mendoj që koalicionet 2005... Po, tjetra, mos vallë Fatmirë, ju ka pëlqyer dhe ju të jetë kështu të mos ketë koalicionet vërtet. Jo, nuk është ashtu, do të një akrimi... Një farë vegetacioni, si tu është juaj. Nuk është ashtu, do të të pakën, është vërtet që një funë, sepse debati është bërë, por mundësit nuk kanë qenë. Në qovë se ju kujto konsideroni si mundësi do thënë, të vetë me daljen më vete në i kohë që nevoja opozitës për dalë së bashku ka qenë shumë herë me fuqishme se dalje më vete partive politike, prapë mendoj që do thënë gjykimin nga pikpamja elektorale dhe politike opozitës e keni gabim. Ka nevoj që opozita tjetë e bashkuar. Por rëndësishme është mënyra se si konceptohet ky bashkim. Sepse në çdo bashkim elektoral i opozitës, çdo bashkim politik i opozitës, je pasaj më tepër autoritet dhe vlerë për balë një koalicion, sidomos një mazhorancë e cila kontrolon gjithë jetën e vendit.